Peter Kosovis. Njemi e 994. Atë suri gjumin bërën Kosovë, kërën uritur për toke detë, ke pasur dhambje bukrejme, në 5 kontinente të kam dirë gjemën, o nënë, ke pasur tjarmin bërën e di, trupi me di që i flakë, lërkë teje në zilë, po me bilë kura onën. Ti qëto stingërën shtatë lëkurë. Si ke pjetur mbërë me dashur, ashtu me brinjë të thyra. Në shtratin të në të budë në roja krahë plumë si gjëgjezi. Ke mundër valë të bëshë në sy gjumërë, në natën tonë të betonë. Diku në kontinjeret Evropës, më zënë të frymën e lë qypi, e natës tënde më të qatë. Ati janë cilë thonë në tanke Kosovë, mua ka herë më kanë rënë në vejtore. Karanë që i kuqë më bërën onën. Në gjokësin tënë të blerët, në dritarën e patjunësi, sytë me lebërë në lëkuqet. Ate në zbardhur flëket e durimit Kosovë, më bërëm në ndër, më binin me grusht. Si gjethet e bjush kura në bjesht, e cjela kuri që ka ndrajmi të prim vetua në përjasin e grusht vetu të barë, me pëtyrë në fshekur në shukjak, o të merë, me nëzyrë, si gjullë u këpotën bërën nga qilë ju të Kosovë. Trupi me sharoj në rërë të gjallës, zështë të pjallës më ngejnë në qilë goje. O, ti po digjesh, po kallësh për një pikuj, më thuaj. Ndjejsh krumbin e jetjes në buzë. Kosovë, ne jemi si pëmije në pinjakë. Du të gëzohemi për një ditë, du të smurëmi për një natë. Ju falënderit. Falënderit, Mehmet. Ftojmë Arben Berishën, Faqen Bunga, Flora Shabi. Arben Orna. Po shëndetje. Poezia ime i kushtohet të fëmijëve të cilët njëhen si fëmijë të pavarësisë pra të datës 17 shkurt. Po në veçanti kushërinës time Fatjonës. 17 shkurti për Fatjonën. Unë jam Fatjona, tani 14 vjeqare. Sytë më të zilloj, flokët më shkërqenjë në përara e fusha, floririn grumbulloj në këmbët e mija si gortë për para rrugëtoj. Unë jam Fatjona, një motër binjokë e kam, e dua dhe më do, një zemër kemi. Marim një frymë, bashkë kujdesmi, me guxim yjet, ti ndezi. Motra ime e dashur, të kujdesesh për fëmijët e mi, edhe pse një datëlindje kemi, sfestoj gjithmonë me ty. Sa e bukur dhe krenare, jemi motra ime, tani të gjithë më njohin, emri yt është Kosovë, e imi Fatjon, të tyja bashkë, do hapëroj. Faleminderit. Shëndetje, Fatjon Bunga mas Shqipni, jam shqiptar i Shqipnis time. Jam shqiptar i Shqipnis naturale, hasmi zi fort ka cëptu,
Jam shqiptar i Dardanis, për Shqipni kur s'jam dorzu. Jam shqiptar i Trojeve lashta, ku dhe shpresën shpesh ma kanë pre. Jam shqiptar i ati flamuri, dy flamuri nuk banë ky dhe. Jam shqiptar i Trualli parve, që me gjak e kanë vullue. Jam shqiptar i asaj tradite, që ndër breza e kanë trashigue. E shqiptar jam kudo, ku i thonë tokë Shqipnie, Dardani, Qamri, Iliri, Prevez. Jam shqiptar e du bashkim Shqipnie. Faleminderit. Poezia ime titullohet Derin Palc. Me sy, jas në trup si e vetë i flam, duke imituar shtur gjendesi, mos me del si në andër e keqe, mos më, ashtu mos, se nuk shkon. Derin Palc ma qëllë në indjen, gjakun ma helmon, nuk me qëtë zemra ma udhimin, si armik, mos me shiko. Kështu, si e për mua? Kështu, si e për mua? Kthehu, bëhu trim, nësot, nëse ndimën ti do t'i jesh si pirim. Gjithë dijen time do t'a kesh, zdo të lollëm në kujdesi, të përkra, pa djallëzisht, vetën ti të kesh njërsi. Deri në palcë, me lëm jeta jote, dritërim pa kufi, veç dhe jo të mbretroj dashuria, do të fitosh e më njëri. Besoj që keni durim tim dy gjoni shokt, jo vetëm vetë vetën, dhe të ndërend një, si që më qojnë dorë atje Hyseni, të të veç më thelon. Kështu që vazhdojmë me poezi, ftojmë poetët tonë Hamdi Hysuka, Hysen Greqjevci që ma qoj dorën që son, Isuf Hoxha, Idris Berisha Gjigji. Përshëndetje nga klubi shkrimtarëve dhe artistëve Pjetër Budi Mat. Poezia ime titullohet Dardani, Shqipe me fletë. Flas me malet në matë e ndibë, dëgjoj këngë e lexoj libë, Trimëria ka të parë Skënderbeun legjendar. Pas 5 shekush histori, gjallë që ka vepra në ti, të pa thyrë edhe shpatën, harbëris i lauratën. Kur vështroj këtë trim mbi kalë, kam për kombin 2-3 fjalë. Në këtë shtet, pa burra shteti, na ka zënë udhën kurbeti. S'vjen Evropa me në ndreqë, ka ardhë koha për një gjerqë, Dardani shqipe me fletë, të re rrugën hape vetë. Presim vite të vështira, por shqiponjat janë të lira, me ularën se ka dhënë zoti, s'ka me vdekë gjerqë kastrioti. Hadi Aga Hüseyin. Përshëndetje për gjithë, së do mos përshëndetje për poetë, sa ata që e patën jetë i vërën, ato shkërblime që patën e ime. Përshëndetje, profesor Sarit. Fjallë e ju të më kujtoj i naimin e madhë për hatën, po unë sonë të shkruaj për shekujt, mbetur në herër lidhe, apo për cungën e alipodrimes, nga ku në mërën të ku, gurë të kullës, hartën për ditë për në ardhejnë me bacë. Sonë të emilengën e damarëve duhet në ngrohë gjymëtyrët, duhet të zbuzë rinjët nga kafshime qenësh, Bogdanit me koti kërkoha varën në Prishtinë, sonë të duhet të apej keshtjen në gotë. Falemderit. Jo t'je harrat, se ku në përqyrë t'a ki. Gjua një? Jo vesh një. Përshëndetje për gjithë. Sytë e dashurisë.
dashurit nuk më plakën stineve, as nuk vëzdesin dashurit. Kur zogun e lisë hesht, a i rdejt thahë e brahet. Era takë, ngoja fjallin Konstantin që të shifra kode dashurie, endrave të barda u besat. Të tjetin e parë të stim, kem banë të heshtën uratën, veshën me të barda vdekjet në bicefala nusësh, takohen që të djeshtë mi balun, në bygur të tim harese. Për dratë, festash, si u varë mali. Me lutje shpirtin e përdhëme me vazhje nga kuar behareve, psheha hapin e vrapin dhe lotin e motit më psheha. Mirë mjeshtrisht dhe mjeshtrisht heshtje. Sa shumë zgjasën dhe shurit, atë nuk plakën as desin moteve. Po e ndërruar, falënderit shumë për këto vazhje kështë të bukra. Jeni bërë të mamë Ciceron i shpirti tonë. Ftojmë 22-in në shtetë në ndryshon pak të stilin, si duke pas ka shku në bibliotekë se i qesin atje në vërejtje nëse është në vendin e punës, atëherë Katrin Krasniqi, Kasam Shkaqevela dhe Kozma Bila. Përshëndetit të gjithve, Loti, Loti djeg më shumë së male, përbëllon si vulkan, e në përqafim peshon rënd. Loti flet me heshtje, që kafshon dhimbjen, në cepin e jetës rrugëve të ofshonës. Loti prek lindjen e parakohës, e nuk shtedhon në krojnë që brufullon. Ah, ky lot, qoft auror e jetës sëre, faleminderit. Kozma Bila nuk është këtu? Kozma Bila. Respekt, faleminderit. Vazhdojmë Gjurzim Hajdaraj. Lela Qejvani, Mevlute Saraci. Urna zoti Lëvzim, Lela Qejvani, Zonja Mevlute. Përshëndetje për të gjithë. Hana, se që më dukë këtë natë. Hana, si që më duk e gjismuar, në këtë natë të këthjelët me yje, ta kishtë të tretur val djeli, apo në një hyllës të këshjelën si dilte, i në vronë të shkreta një nga një, si në nga pite vetë për shtetarë, ku shinë të sofre në shtruar e vendin e ndo njerën të ndetër poshë. Shikon të poshë që se tretur, mos hyllësin ja kishtë marë toka, e drita sa dhinte e izbedi, i shirënuar me hijet eftojka. Ndërë. Se të ndëgjumë dhe ritash, është mirë të ndëgjosh kolektit u. Respekt. Përshëndetje dhe gjithë, ju falenderoj për këtë event kaq të bukur, kaq të mirë. Urim e Kosovë, urim e pavarësi, në të gjitha trojet shqiptare. Me gjithë se ne kemi emigruar të gjithë si shqiptarë nga të gjitha trojet, unë kam një poezi për emigrimin. Dhe kam titulluar Valigja e padukshme. Valigjen e dhërë supe rrugëve të botës. Valigja nuk duke, por ndonë të asi shumë. Valigja më shurmal i rëndon dhe tokës, marë fuqi të ahedh në detin me shkum. Më rëndon bisupe mbushur dashuri. Valigja kë nuk duket në djeleve hënë, se shfar më banë brenda veç ajo e di, sa e di për biri dhe e mjera nërë. Më janë në bërësupe nga të mbarë të rityrë, më këputen këmët nga pesha e marë,
të kam hedhur qafës gjerdan hajmani, valigja e vjetur, e vjetër mbushur derte e male, valigja e padukshme mbushur me halë. Falinderit. Kur ma dojën e dhemën, bura u skoqë. Trarët e shtëpisë si me u bëndhi, ja ka unë gjithë deri të mulla kuqe. Një hojë gjëma në shtetë vojë që e, gjaku ljumë përshoj dërë në gjemë. Vetëm u gjaku më bajtë kukën lartë, u bësë tre e trualit brezash. Se ishën bi gërmada u rinjan vjetëra. Mbi u lule bora, busqeshi djepe, hojë i filinda për bakën kushtrime, për bukën e barë të kësaj toke, për syt e bjeshtëve të ardhëllë, malin e shqiponjë të zykrenore, për të rënuar gjembat e shpirtit, për andosur pa drejtësit dhe kodash, për mbërtin e gjuhës antare, shkronjave të përgjakura shekur, u bënd të rorë shumë breta, dhe e ta ojme shqiptare u të kuqën, nga zemëllonet e pardekshëm që rokullesën kurët e ndarjet. Falinderit. Vazhdojmë me poetët tjere. Miranda Trocideti, Mirie Vrandalla, nëse në këtu, Melinda Kogja dhe Neza Vele Klapu. Për shëndetje dhe gëzuar festën e pavarësisë dhe dënia ime. Poezia ime titullohet Shqipe kur stufa loti. O moj Shqipri kur loti stësht tharë, kushtë nga me këni e të hodhi në zjarë, kushtë Shqiponi si latin një kryi, sa nam e gjamë u lëshuan bë ty, sa karikëtar u lu e qonë nga fronet, në rëpamët valës mirësisht e lëshuan, gjëmërit helmuan rëthejë rëtëlojen, vendishëm bishtat hëngër bollën e keq liqët vepruan. Lëkun shumë rrymave të kohës kaluan bity vetëm rëtë zeza, mbi kohën tënde vepron hasmi më zërësi, dinastin e luan hethopi për brenda, ndaj gjigjat së të hiqen kur veç shtohen bity. Ty me flakë për i shkon vatani, dritë e djelë për i ban dëshmani, ata hedhin hurin e vetrin e hije, përdoj mashën për gac e dora së digjen. Këtë të do dushmani kur të shetë të digjesh, në sytë të lëpijet e shtatë shpirt ka kalë, të shetë të shketohesh e si hienat që krihen, të do të farua me rënjë edhe mbalë. Sa finoku të regua të mori me të mirë, duke busqeshu rrugën të një ka të lirë, fatin e mirë ka në zdo situatë e zdo vendë, stani ka të lirë kulotë si ujku në dërdhendë. Që bani të pazot gjithmon një hajnë tufë dhe bjeshken. Hëngër ujqë të pangirësht qyrë sytë sa deshten, ah mori Shqipe kur stoj dhimbja dhe loti, se këton saraje halas ka lej zoti. Besoj se në të ditë kajtë madhe të pavarësisë Kosovës, ca vargje për qabërin të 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 shkonë. Dhe ca vargje për bukurin të qabërisë. Nuk desha të dhimje të silja në të ditë. Në qabërin time. E dua qabërin time, me bukurin të sajë të rala. I dua fushat e gjëra të plerta dhe malet e larta. Aty ku fluturojnë zojt në vire me krah të bardha, në lullet ploterë mbledh nektarin bleta atyre plajave. Dua të zgjohem aty alimeve, të ndjej rahje zemre, të ndjej cicërima zojt që lartë degve e telave, të qmallim të dëgjoj bilbilave, të ëmblat zëra, kjo është qamëria ime, ku bukurive ju këndohet këngë. Aty të më lavin agimet në bahqe me vesën si ari, të ndryqoj në ilberet më njezet si margaritari,
të mushen u shkrit me aron, lule manzurani, të dehen me yjet me qiej, që peksin faqet e mati. Pra tjetë dua të pushoj pak, të mungrohet me drejtë syri. Ku shtypet me këndë lutovi baju lirit, të përshëndes zojt qdo mëngjes, që u them të unja tjeta, këtu është e shenjt dhe shtrejt, fjalla, nderi dhe besa. Të mushen tek pragu, të mbështetem tek pragu, të pres të më vijë vlazëria, të shikojmë si lulëzon bajamja, si nxjerr gonxhen qershia. Të shikojmë për te ato plaje, bagëtin në përbrigja e gërgje, të dëgjoj gushkuqin, dalon dyshen, të dëgjoj dhe këllonzën. Oh, të shikojmë më të poshtë në fushat e blerta, të shikoj si lulëzon portokallja, limoni e shega, ku zgjoj ndërtojnë polet, degve në përpemra, ku joni pladis me stërgala, lullet e vesuara nga vesa. Këtu më ka lindur babaj, më ka lindur dhe nana. Nga këtu rjedhë më damar gjauko fisnik i të pare, stërgjyshit në këtë tokë, shumë amanete kanë lënë, këtu prehen eshtrat e tyre, shumë fjalë, janë pa u thonë. Të rrish pak në atë vënd, të shiosh të gjitha bukurit, si kundërmon aron, manzuran vasilkua e trudelin, nënat me purkate druntje, tjirin leshin e bëjnë fil, bëjnë vajzat, pajat e vajzave, të bukura qame për nësërin. Në sufrat ku hollohen petët e holla të baklavave, ëmbërsira mbretëresh e krahinës e qabëris, ku vihe në garë vajzat, nuset e gratë, në naturoj qiptin për një jetë sa më të mirë. Duhet të shkosh në krahinën e qabëris, të shikosh kur pehet bagëtia me këmbore zile, të pish pak dhalë, të hash kosh të delje dhe djallë të dhirë, të shikosh si mbajt armeja në kaqupet prej lëkure. Të ulesh të shiosh gjithë bukurit e krajinës e qëmëris, ku në male lartohen pëmët, takohen me rete ijet, të pish vetëm një pikuj në ato kroje e burime, kjo është me mira e të mira dhe shije e qëmëris time. Dhe në mesin tonë është një personalitet, një poet i prangosur nga bashkëshortja, nuk e lënë asnjë hap vetëm, është ky Kili im, Erik Lishullin, i prangosur për jetë. Shkojmë pas për Erik Lishullin, Rudi Berishën, Raimonda Qose, Suhel Havullë dhe Shevqet e Gosarqin. E i të brana që këtë gani, po jakë s'mundë. Shqipe, mojë përëndesh. Ishte koha ku qatë kendë zjatë një duart të nëzishtë, të rëmbelin nga një copë. Ishte koha ku Shqipe në zoptuan vërbarisht si të pasotë. A e ditë të Europa, se ku flitë gjua ime, në 5 shteteve të trungës dhe gjuhë e nënësime. Ajo vete ka vëllosur, e kanë zirë dhe ka tranosur, a e di moje mjerë si të bënë këtë herë, ti u vrave, ti u preve, në përkora prapsu dhe, e gjakosur, së gjynosur, e përqarë në copa jetë. Jeroje në trojet veta, këtu i linde bite tu, jelë lashta vetjeta, s'duhet të ishje kështu, por në fytë të të ngelim, s'na gotitët mujtë të tërën, tu anëzirim jashtë helmin, erën barut, vjem në përlej. Ja ta këthejmë pa kokën brava, djelën kujtë si a kishë zëmë, ti ke qenë një zonjë rëndë, borat e dheut të thrisë një nëmë. Shqipe alpesh ishe rritur, drakua me flatrashtrier, e pa epur në epoka, e ta një trupin të ngrier. Si të ndanë të avëllim të bëndcope të bëmpjes, ta që flyen për drejtsin, dorën më shumë se të pabes. Ta një hapesyte shiko rogu, se ta dojnë prapë grobën, janë të këshinë rrasë djali.
të ngroposim për së gjallë. Tuam, detin duam të përbim, dhe kufirin ka të redhi. Mosu je poj zonjë rëndë, për të jetën e bëj fli. Nga prekazi jasharve, kumanove, martëzi, janë të rojë dhe shqiptarve, bashkë me ty për qamëri. Shisë rjedhë pujë në burime, është gjakë të kustime. Këtu është gjakë poletinit, i ka të danë Marko Boçarit, është pena e naimit, janë herojnë të vatanit. A, tani, jemi pakumë mirë, Kosovë e Shqipëri, një flamuri ku një bështizë të valvitej, pakufi. Ja ku jemi sot këtu, e rujtëm gjuhën dhe zakonë, tja të regojmë me gjëllisë ku është pragu është pisë, ku mund ketë një shansë të dytë, zjo Shqipe, hapi sytë, se asë gjësë është e pamundur. Blidhë shpresa të bëja fora, si të kur ku të ndër glora. Tregoj botës dhe njëherë, cila i, nëziri vlera që t'i kërë, tani e shkohë tjetër, jo me gjakë, por me letër. U burojmë, e derdim dhe këtë herë, me ndërë u mirë më i Evropë, dhe ndi pra ka Zotë. Përgjërë. Sot trim në poezi, sot frika sot para drisës. Përshëndetje të dashur motra dhe vëllezër, miq të dashur, ju përshëndes në emër të klubit letrar Zahir Bajaziti. Unë po mundohem me gjetë poezinë më të shkurtën që është e mëshme, po i ka vetë 3 faqe. Shqiponja fluturon mbi Shqipëri. Me merë në këra kur ju fluturoni. Nga lartë dua të shikoj Shqipëri. Dua të nëzveresësh atje në vlerë. Aty dua të puthit token e dashurisë. Një gërësh dhe të marrë nga vlera. Të kalojmë shtigje në malet e lartësora. Me ndalojnë e shkupin e ndrave të bia. Aty dua të lëshoj dheun që mora nga vlora. Shqiponjo, fluturon bi i lirit, me zbrit në ulqim. Atje këm kalan e ndërduar, me gurvarësh, dua të marrë një gurit të barë të trojëve shqiptare. Dua të dërgoj në preshejrë për plaken e dëshmorve. Fluturon më zndalon, me dërgoj në tokë të qaverisë. Atje dua të griti flamurin komtar ku që zi, me zbrit pak në arberi, në tokën e mbushur, me lule, një flamur të të ngritët në të gjithë trojet shqiptare. Sa bukur të shikoj nga lartë të bukurën Shqipëri, dua të dhëroj një pikë gjak të trupit tim, me lapsin tim të qëndisi fjallin e fundit dhe jetë, të dua o vendi im, o Shqipëri e ribashkuar për jetë. Falemderit shumë. Urime Kosova ime. Shokëve kujqe. Ishim shokë, kur zinë gjire, ku të shimë me rëmë, me plumbat në përshpëllimin në kohë. E mëngjesi mund nga qilte yje, në lirin u bërë ujqë e jena. Lirin e putë në përgjepa e banka, vlenë vetura, ministra e prokurorë, blenë botokse e lëkura, liris, si lam që në dorë. Disa blenë diploma, diamante, toka, ujdesa, roba firmato, palto e gra. Me liri, blenë mish, drogë e raki, e shok të luftës bukë pa ungi. E tje ishin fukara. Shkelën krypën e sofrës dhe të lotit, shkelën ëndrat e shpresat,
e besën e Zotit, fjalët e amanetet, fotografitë e kujtimet, shkelën betimet. Liris ju vërsulen si ndo një prostitute mondane, ando një vajzë të përdal. E në lanë, pa fjallë. U zhytë në lumin e luksit e lakmis, e friksuan dhe lirin. Shokët ujqër, u ngritën mbi heron, mbi vare e trupa pa gjymtyr, mbi gjak e plag, mbi buzqeshjet munguara, e sumbeti fytyr. Shkelën plakun që odha bukën e barutin e fundit mbështjellur në mindet gjepi për fishekun e mbron. Shokët ujqër, ungritën mbjetima e viktima, kryuan pasurije kapital, shkelën mbi çdo vlerë e ideal. Zot i madh të lutem, mos i fal. Si poeti që din të vargëzoj kaq bukur. Veç fund se ke shkru muzikë zofshe. Përshëndetje. Besion. Ti e zgjove heshtën. Me më shkrytë të një të të në pesion. Me gjakun të në një poet, u i jetë për fushat e shpjetit. Me valtë të djelit shkroj, kush se ka gorin në vend të vetë, s'mon të ndërtoj shtëpin, me derë ka mund të hyjë të familë. Besion. Të qëndrojmë ka ditur, për ateje, për këngën që në bashkën, Besion. Falemderit. Një në Prishtinë një në Besion. Falemderit për të vazhën, ka zë bukur. Ka këtu që në Prishtinë edhe të vazhën për të vazhën. Vazhdojmë edhe pak, keni durim. Besoj që u knaqet shpirtin tuaj me këto vargje kaq të bukura. Vlorë Regjej, s'është Vladimir Muqa, këtu. E ftojmë Vladimir Muqa. Pas Vladimirit ftojmë Yltare Ferratin, edhe i kemi disa vullnetar pas këtyre një tre. Prishtimi një qyteti, Mitrovica Loce. Loce, sjema, bitë qdo ditë po marrin arati, atë lule, që qili frumajote, dita ditës, po mbëllë dhe synë. Po mbetër si dërashka ime, gjveshur në primurlanin, si ngrim, mbeti dëshuria mësuar, e fundin nga veu, shëretim. Në pak bitë qonë më kanë ibrit, pleqërijat pastunë rreth si shenjti mojësi, do gajave pasqyrat shurduar në gjumë trepen si yjet në gjithësi. Ibri mbushu me letyrë, tendët ndër katarakte verbimi, qashi e lyrë me gjakë, s'të josh asgjë rrugëve anamike. E që me mori mali për një trandafile, ta këpus të krojmë vëgja i vitakët, në tamrin e dheu të unjem pambarim, një turë ndetër shkajane, ma ktheu mi jenim zgjurë kësajane. Si një esef u hedhë njësër pëllumëve të alitit, në strehen e djegur të belegut, një qazdimbje e koqa privetit, e vesha le kërqësin e lumë bregut. Mudhimbe shumë një tërvitë të caloce. Në këtë fillim shekulli, të krozafa mora gjirë në dhimjes, të gushove me kratë të mi, zdua në loce, kur zdua të të lërë të tretësh në hajni. Yeah.
Përshëndetje për të gjithë, urime gjithashtu dhe festën e pavarësisë. Lëkur ujku e goj qenjë. Sa shpesh njerëzorja maskohet. Tërbimin e mbulojnë me mbëlsi. Jeta gdhen shpesh mendimet mara, nuk janë jo për jetësi. Goj qenjë nuk mund të afshi. Lëkur ujku në se largë ku tërbonë, nga rend aty ku është interesi, bluan me goj qenjë sahen lëpirësi. Lëkurën e ujkut sa shpet e zbulon, tundet e lkundet me mirësi. Në lëkur fshet sa shumë djallëzi. Qeshëm dhe tem, sa shpet zbulohesh oj panjeri, gjuha jote nuk mund të jetë gjithmonë maskot. Gëzofi nuk të vjetërsohet, sa vjen e më shumë shpeshtohet. Sa më lartë të tilve ikë, nuk duat mere me gëzofet e tyre, jeta ime e të hapave të lumëturis, shumë lartë jem nga butakët. Tashime, ata që kanë konkuruar, mbaroj, por kemi edhe tre shkrimtarë këtu në mesin tonë vullnetar, të cilve do të ajepë më rastin që në kanë deruar me prezencën në këni. Hamid Mostagabovsha mbi emrin Majkovci. Apo? Sa do të të një ordinoni. Abdullah Trashupa e kemi atje. Përgëdito dhe i lutëm zote Abdullah. Dhe Fishta i Fush Kosovës, i Bosh Krasniqin, fond. Përshëndetje për të gjithë. Nëse i e gjak shqiptari, në cokë dhejër të kjetë arbris, mërë nga ndryra flamurit dhe me ndosë e më në shpirë. Të regoj kombit e adhejër, si e bia birish njës. Palim dhe jetë. Përshëndetje për gjithë hurime dita pavarësisë. Në sytë e gjyshit, sa ishte i ri gjyshi, nuk e dinte alfabetin shqip. Tash në pleqëri vetëm shikon me habim. A i lezon, her me zë, her pa zë. Gjuhën e pashkruar të heshtjes e flet në shtëpi dhe në obor i vetëmuar. Në sytë e gjyshit, drita zbehet. Mjekulla e vjeshtës ja ka humbër orientimin. Heshtja e kafshon gjyshin nga dhe që lëviz, në dhomë, obarë e fush, në kopsht e në shtëpi. Kur ishte i ri bisedonte me pen, me gjdo lullje, zgjohë i herët para se të trete i mesa për të parë rritën e gjdo vime. Tash kanë betër vetëm kujtime, vetja i duket i mbetër pengë, kujtimet e mbajnë gjallë, si ku në një skenë të atëri. Përndetë. Ishtë shkurt. Jo sërda. Përshëndetje për gjithë. Pambarësia. Pse sot ftyra në shëndritë, sytë e pritën në bardhën ditë? Pse sot vesh s'po shtojnë një fjarë të ambër për ndëgjojnë? Kjo fjarë, motit, këtë fjarë, motit jem të e pritë se për e to këtë bardhën dritë. Pse mërësy sot nuk letani rrugën lotit si atë regani? O, përësy, ma zicilani, që në rrugë lotit po e qani? Kujtja le rrugën një shire që e bërë e ftyrës me hile? Rruga jotët deri një mjekër, që shkallove rëbrin e vjetër? Më thujo lëtë, ku dole shpari, të i rëbërur jo të shqiptarë. Rrugë e gjatë e vjetër e liris, qysh prej kohës dhe rëzanusë, ti na erdoj pavarësi, shumë shqiptarë nuk pritën ty. Të gjithë të pritë me besë e shprej shkru në atë botë me të syqenë, se kjo tokë e premtume me dhunë të morën të gatune. Sa të prejre, sa të vranë, sa të zhdukur e të paparë, sa të burgosë në përqilia, po sa të njekur nga shtepia,
po sa nuna met pa djarë, sot prej dhe sot e vranë, po sa motra met pa vla, në vetëmin të shdu, kur kush pa i po, ti na e dhe i pa më varsi, ljumë të nga të gjallë, që të prithëm ty. Smajlë Simnica është edhe këtë një vëllënator, tash. Përshëndetje, poezia ime të tërruhet Ahtë Blicë. Trerë e shkretruar, a i ke haruar të dëmat e karadarisë Osmane, kur një zomi turk në ndikimin rusë, i qarbatose të kore tomë. Turqit për të rrëqen natën nga të tica, për të hopër rrugë të dhumës dhe masakrave të sërbit barbare. Ndaj pas para orës dhe tomë që keshin qëllim shpërmbullje dhe shqiptarve dhe aneksimin e të plicës së pasën. Evropa dinoke i tha punë bërnin okupimit sërbë të të plicës martire. Njësaj dhe prej dhe gjundra në shkur shqiptarët metet të shpërndor dhe të mbujtur pa dhete për bashkët. A do të vi koha që në ato treva të shëndrës dili për sëri. Falënderit. Falënderit Isme. Toplica meriton edhe më shumë, edhe më mire, edhe më thellë. Poezi që vërtet i përjeton. Të nderuar poet, ju falemderit për vargjët që ne e dhurut dhe mësafirët kemi ndejen apo fjetje në Grand Hotel nga Shqipëria, Macedonia. Ju jeni fajtorë që jem sot këto dhe për punën që kom botë të njëta. Si fëmijë kam recitu bukur, edhe marrën futin lidi me shkriptarëve të asaj kohë. Të ju ndëgju njëve, prezite juvja, dinjat e juvja, vëkrimtarin e juaj, kam hyrë këtë rrugë për që është e komtore dhe kur s'jam dollë. Zdo dollë në satë jam gjallë. Më keni bo dhe poete, këmë bo një poezi, më zdi amare jo në mja thonë. Për ndryshe i falënderi shumë, po masi ju keni prodhu një si vdije sa dikon, juftaj të vjenit të mtimani të i realizim të punë. Falënderi shumë, shumë, shumë.